Me historinë e dëshmorëve dhe të luftës vazhdojnë të përplasen studiuesit, por jo vetëm ata. Tjetërsimi i mbiemrave, pra pashtesat slave në fundin e tyre, akuzat dhe kundrakuzat janë të shumta. Edhe me Vasil Shantom ka ndodhur e njëjta gjë. Janë disa emra luftarësh të luftës dytë botërore, të cilët etiketohen si shtetas serb, që dhanë jetën për Shqipëri. Po cila është e vërteta? Ti referohemi disa çaste deklarimit të shtetasit Pavlo Jakoje, kryetari shoqatës Moraça Rozafa, publikuar te Gazeta Shqiptare në dhjetorin e vitit 2011. Sipas Pavlos, heronjve dhe komunitetit që ata u përkishnin, ju hoq pra pashtesa iq në kohën e Zogut, i cili gjithashtu mbylli edhe shkollën serbe në Obilić, në të cilën pa të mësuar heronjt, por edhe vetë poeti Math Migjeni. Kjo pra pashtes nuk ju kthye mbiemrave të këtij komuniteti, edhe pse Shqipëria pati një periudhë dashurie me Titon edhe Jugoslavin, por pas prishjes me Jugoslavët, gjithçka ndryshoi për këtë komunitet, dhe pjestarët më të njohur të komunitetit tonë që kanë marrë pjesë në luftën nacional shqirimtare, janë Vasil Shantovic, Vojo Kushic, Jordan Misje, Branko Kadic, Lazar Lazari, Drago Pietric, Zako Nikolic, Mile Velic, dhe disa djetrat të tjerë, gjatë vitit 1924. Në përgjithësi, ato figurat të mëdha që përmendam sipër kanë qenë së bashku me Migjenin, nxënës të shkollës serbe Obilić, deri në vitin 1934. Kjo shkollë u hap në vitin 1822. Sipas Pavlo Jakoje, në librat e gjendjes civile janë fshirë mbiemrat dhe komësia, edhe pas vitit 1966 ka qenë e pamundur të vihen emra karakteristik për një pjesë në regjistrat e kishës ka tregues. Po të gërmohen varët të spitali mund të gjenden mbishkrime. Sot në vrak ka disa qindra mbishkrime. Një grup shumë i madh nga ky komunitet vazhdon të trashgoj gjuhën serbe. Pra, si që shihni, e curia ka qenë e tillë, që ndryshimin e mbiemrave u bë fillimisht në kohën e Zogut, kur ju hoqë mbaresa karakteristike për mbiemrat tanë, edhe me njëherë pas ju prishëm me Titon, gjithçka ndryshoi. Ndërsa, për akuzën që ngrihet ndaj Vasil Shantos si autori vrasjes së Ardem Boletinit, djalit herojt i sa Boletini, kryetari i shoqatës serbo-malazeze me qendër në Shkodër nuk ka përgjigje të argumentuar. Komuniteti serbo-malazez jeton kryesisht në zonë e Koplikut, në komunën e Gruemirës, fshatrat Vrak, Omaraj, Gril, Boriq i Madh, Boriq i Vogël, Kamit, Shtoj i Vjetër, Shtoj i Ri, Dobraç, Golem, Mushan, Bushat. Serbët pretendojnë se ky komunitet shkon në 30.000 vet. Kuptohet që është një numër i egzageruar për qëllime politike. Përballë këtyre deklarimeve do sjellim reagimin e shtetasit Kosta Lazari në të njëjtën gazetë. Ai është nga qyteti Shkodrës dhe është vëllai i dëshmorit të luftës nacional shqirimtare, Lazar Lazari. Kosta Lazari përgjinjështron deklaratat e Pavlo Jakoje, kryetarin e shoqatës Moraça Rozafa me qendër po në Shkodër. Kosta Lazari kërkon të sqaroj publikun se familje ti nuk e ka originën nga Serbia apo Malizi, por është një familje me rrënjë shqiptare, me përjardhje nga Berati dhe të ardhur në Shkodër në shekullin e 19. A i sqaron se janë vëllai dëshmorit të luftës Lazar Lazari, që gabimisht shkruhet Lazar Lazari. Pa drejqisht, vëllai im konsiderohet me përjardhje serbo-malazeze. Pa shprehur ndojnë kundërshti, por vetëm respekt për të gjitha ta gjithan jetën për liri, pavarësi dhe demokraci, pa dallim komësie, origjine, etnie apo feje. Unë si trashëgimtari më i madh i familjes sime, i mbetur gjallë, dua të saktësoj se familja ime, unë, vëllezërit e motrat e mi, prindrit e mi, kemi lindur, jemi rritur arsimuar në qytetin e Shkodrës. Nuk e di sakt vitin, por para ardhësive në fillim të shekullit 19, për arsye të një konflikti me disa familjarë të tjerë, ka ardhur në Shkodër nga qyteti Beratit. Të ndalojmë disa çaste të Vasil Shanto, edhe çfarë shkruhet në dokumentet historike shqiptare. Lindi në fshatin Vrak të Shkodrës, më 17 gusht 1913, edhe u vra më një shkurt 44 moshën 31 vjeçare. Ishte djali Petrushit dhe Justiankës. Ka qenë furtar dhe një ndër komunistë të orëve të para në grupin e Shkodrës, drejtuar nga Zefmala. Në verën e vitit 1931, Vasil Shanto ja bënte pjesë në celulën e parë që ngritën në Tiranë militant të shquar Ali Kelmendi dhe Asi Vokshi. U vran në vendlindjen e tij pas një përpjekje me forcat e gjandarmerisë. Po mirë, cila është e vërteta? Kush e vrau djalin e Isa Boletinit? Shqiptarja.com në korrik të vitit 2000 ka kushtuar një analizë të posaçme
vrasje sa dembuletinit. Dhe konkretisht si pasaj, ngjarje 3 nëntorit vitit 23, kur guerillet komuniste të Shkodrës ekzekutonin me antë një atentati për para kafes madhe, major Ndret Sprengën, qar komandantin e gjendarmerisë, dhe në kolonela dembuletinit, djalin e patriotit Mathisa Boletini, ishte një nga vrasjet më të bujshme të asaj kohe, e cila ngjalli reagime të ashpra dhe konfrontim ndërmjet dy forcave kundërshtare, nacionalistëve dhe atyre kishin komuniste, kishin autor dhe përgjeshit kryesor të këtij atentati, të kryer në qendër qytetit. Ndonë se kanë kaluar 78 vjet nga ajo ngjarje largët, e vërteta rreth saj akoma vazhdon të vërtitet me smjergullës së hedhur që nga ajo kohë. Ai qilluan padashi atentatorët komunist nën kolonel Boletinit, apo ai ishte objekti shenjës tërshtyre së bashku me major Ndrecën, djalin e bajraktarit mirditor, që konsiderohej si dora e forte kapitanit Gjon Markagjoni, kryetari të beslidhjes Shkodran. Kush ishte Adem Boletini? Ai lindi më 10 nëntor të vitit 1896 në kullën e qytetit së Boletinëve, aty ku filloi kufiri perëndimor i shalës sepërme, dhe ishte djali 3 nga 9 djemtë të Isa Boletinit. Ademi pati rastin shoqëronte babain e tij së bashku me 150 burra kosovar në marshimin e gjatë në fundin e nëntorit vitit 1912 nga Mitrovica për në Vlorë, ku Ismail Kemali ngriti flamurin dhe shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Adem Boletini ishte një nga delegatet më të rinj nga të gjitha krahinat dhe viset shqiptare që u nisën për të marrë pjesë në ngritjen e flamurit. Pas kthimit nga ky udhëtim i gjatë, si pas porosisë Ismail Kemalit, Isa Boletini e dërgoi djalin e tij Ademin për të studiuar në një nga shkollat e njohura në Vjenë të Austrisë. Përfundoi gjimnazin në Austri dhe pastaj studioi në Akademinë e njohur ushtarake të Modenas për 6 vjet me radhë deri në vitin 1919 dhe diplomohet si oficer i Shqipërisë me rezultate të larta. Të kthehemi te atentati. Siç dëshmon një nga komunistët e vjetër dhe atentatorët e njohur të njësiteve guerilla të Shkodrës, sipas vendimit qarkorit për kryerjen e këtij atentati u caktua Vasil Çanto, i cili e mori vetë për si pra gjë. Vendi atentatit ishte caktuar si pas planit afër kafes së madhe, ku major Ndreca që shkonte shpesh për të pirë kafen atje, do të dilte prej andej. Vasil Çanto, njeriu që do të drejtonte aksionin, a ditë është maskuar dhe veshur si prift dhe ka qenë brenda në kafen e madhe. Kështu, si pas planit, guerillet komuniste të Shkodrës e vëzhguan majorin kur doli nga kafja, i cili ishte nën shoqërinë nën kolonel Adem Boletinit, dhe grupi atentatorëve që nga vetura i qilluan me breshëri, duke i lënë të dy të vdekur në vend. Ky atentat bëri bujë të madhe në të gjithë Shkodrën, dhe sidomos në rrethet nacionaliste, ku mblodhën më njëherë paria me në krye Gjon Markagjonin, që ishte kryetari beslidhjes Shkodrane. Brenda asaj dite, Frok Mlyshi, besnik i Gjon Markaj, mori hakun duke vrarë dy nga krerët e qarkorit komunist të Shkodrës, që dyshoheshin të kishin gisht në organizimin e atij atentati. Faleminderit.